Shiko, un kam qenë ushtri, unë marr më aktiv dhe kam pas më shumë qef aktivitete artistike se mos në fushën e humorit e satirës, se e thënë dhe po unë detyrën time e kam bërë. S'kam pas detyrën më, e kam qenë thjesht artiler, kam qenë deri komisar shkollës lirë 2 vjet. Edhe nuk kam qenë shef i madh, s'kam marrë as akademinë, as shkollën e partisë, vetëm shkollën bashkuame edhe kurse kështu. Jo se s'kam dashur më shku, po më ka dalë puna, megjithëse i kam pas të gjitha kushtet civilin, si thosh, unë babën e kështë dëshmor, familje luftës, vetë. Baba i dëshmor? Po, është vranë 29 nga bandat. Ku është vrarë baba ju? Në 29 në fshatë. Ishte kryetar këshilli front, ishte dhe pranun parti në 27. Në qëfar fshate? Lufaj, thonë, fshatit tim. Lufaj? Po. Dhe baba jua ishte kryetari? I frontit, i këshillit frontit. Se kështë që është. Po. Atëhere, jo këshillit popullor, këshillit frontit. Ku është vrarë? Banda reaksionare, që ishin malit. Të ardhur nga jashtë? Jo, jo, mrena. Ka pas 400 banda. Në mirë dita e mëllësia ma dhe duke gjinë, 400 bandat, 2.000 sa, 4.000 sa bandit. Do me thënë, nuk ishin diversantët? Diversantë, pra nga këta që vishin nga Anglia, nga Gjermania, që ka qenë kompania 4.000 në Gjermani, këta vishin, ishin shqiptari, ishin ratis mas luftës, sepse do t'i kapë të revolucionit, këta se këshin pashpunu me italianin, me tjetin, me tjetin, dhe ikën. Ata i futën për kampe, i pregatitën si diversantë, i njësin i hodhen me parashut. Ata që vranë bardhëpipin, hodhen në cukal me parashut. Edhe ku shuhod, nuk Pjetër Gjumar, ku fisja të virishtë. Kryetari heroizm shqiptare në Itali, u hodhë aty, në 26, morën vendimin, dhe në të vendim që është, e kam dokument në shpi, që e shkru një kodë me lyshi, jati i palë me lyshit në Amerikë, e shkru në kujtime, dhe të urdo, vendimi komitetit malivet, edhe për përbërdhë bibin. Vendimi komitetit malivet, për këtë arsye, merët vendim të pushkat të ekzekutohet. Sa vjeç ishte kur të vran baba? Unë kam një 3 vjeç e gjysmë. 3 vjeç? Po, e gjysmë. Kush ta tregoi historinë më pas? Shiko, unë maj men qeshtin e vrasjes si një imazh. E mbanë më? Po. Pse, pe? Jo, e kam pa të vdekur babën që e solën, jo, thjesht vrasjen, po kur e solën? Maj men aty, mortën që u bë, ne burrat që bërtasin, se kemi si traditë, si që ka dhe të kajgjini, kemi dhe ne që bërtasin burrat përveç, grave që kemi vajnë kryesore dhe burrat, e ma e menë ato aspekte, nëse pase historinë më kanë të regullë. Më pas? Më pas, dhe, po, flasë babën e maj si një film i largët, shu, dhe më kanë të regullë, sigurisht, unë kam edhe motrën, motrën ka linë disa mujë mrapa, mas i kanë vra babën. Në në Shtatzan, kur i vranë burrat? Në Shtatzan, po, dhe, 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 dhe 26 vjeqe dhe mu më ka rritur agja bashkë me motrën. Në Navdish 26 vjeqe, nuk e përbaloj do të? Ja. E kabi, shmoni këshu, shtru shpital Borel, s'kishtë shpëtim dhe iku. Një vjeqe ka ngell motra, kër ka vdekur, ajo. Edhe në ka rritur gjajaj pasaj. Pas e qinë klasën e 5, nuk kam shku në konvikt, në rëshen, me burë shtetit, 5-6-7, pas ju hapë gjimnazin mirë ditë, më rovë dhe gjimnazin, Pata do të vizje bosh për fajnë timun, në rrimë shkollë e që e kësi punësh, përfunova në shkollë më nësisë mëneshme në Sauk, në 65-ën, për rëzikun tim, u mbyllë shkolla, do li aji, se ne bëjmë një gjënë të tilë, themi sala, kurset e salës, 6 mujore. Në fakt nuk janë fëtë salës, ato kurse këshë fillu pak ma për para. Këshë fillu për para? Për shemë dhe në Varogja, në 66-ën, do bësh gati me banat e revolucionizimin e jetës vëndi, që majtë e fjalimin e famshëm, gjatë shkurtit. Pa i kështë fillu ma për para, dhe u kërkoj këtyre institucionet shtetërore që të kishtë e shkurtimin organik. Dhe minë si së mërodi që i dha kotën, do eliminosh këto vene pune. Ka drejnë zbiu të një kuta, që të e bëndi, edhe në zori a shëtimi që ne mund të bëjmë punëtorët të partijet me 3 mujë, kursës, 6 mujë, edhe mylli. Shkolla minë si së mërëshme në 65, ishin 25 veta, më njëtë nga tanë republika, një klasë e cila përgatish për ambasada. Unë ishe caktu për në Francë, bëja frëngjishtë. Shë, vërtet? Po ishim këto, shkojnë në rezident. Po ju që do bënit atje? Shkon sekretar ambasade, edhe bën punë në agendurës. A kuptoj, sigurimi shtetit? Sigurimi shtetit, po nuk e i fshehur ati. Në shkodin si të mërësh në rrishim civile, dilshim civile pasajt. Po. Unë isha 18 vjeq me kodare, me gubë gjermon, në vjene përqeshë kur të lëshim pasajt. A mërë, e mëllu. O mëllu kjo shkodin, ma ti pësoj për njështë? Edhe morën, po shkodin, vazhdova. Ti përfundove nga Franca, përfundove... Po edhe në morën e që në shkodin pashkume.